Pas kësaj këngë shumë të bukur, ne rikthehemi sërish në studio për të vijuar në fakt me pjesën tonë të parë. Në këtë pjesë të parë, miq dashur, ne do të flasim për fotografinë dhe filmin. Do flasim për një pasion shumë të ngushtë mes të dyja, meqense këtë gjë do na e shtjelloj djaloshi fotografi, gjithashtu i cili është dhe kinematograf i produksionit Lumière dhe bashkëthemelues njëkohësisht i këtij produksioni të filmit. Ai këtë vit në fakt shënon edhe 10 vjetorin e tij si fotograf, mirëpo sot do të flasim për prioritetin e tij që tashmë është filmi. Me ne në studio tashë vjen Fisnik Halili. Fisnik, përshëndetje. Kënaqësi ta nisim pak këtë epizod me ty. Mirë se erdhe, mund ta akomodohesh. Pas pak do të sillim edhe gotat me ujë, se pas kam harru kërkoj ndjes. Si je? Po takohemi gati pas 2 vitesh. Biles më pyete kësaj radhe studion e kemi lart sepse herën e parë kur jemi taku kemi qenë në studion poshtë, kështu që pas kanë kaluar gati 2 vite e gjysmë në fakt, nëse nuk gabova. Po, edhe bile rrugës tuaj për këto më kujtu që zakonisht këto intervista që kemi pas gjithmonë janë kanë këtë periudhën e fundit të vitit. E vërtetë. Një farë koincidencë, nuk e di pse, po gjithsesi faleminderit për ftesën edhe një herë. Është shumë kënaqësi. Ne zakonisht presim që të kemi shumë gjëra për të folur, mirëpo kësaj radhe vërtet kemi shumë gjëra për të folur, meqense gjatë këtyre gati 3 viteve janë realizuar shumë projekte nga produksioni juaj, gjithashtu ke realizuar edhe ti shumë reklama të ndryshme, fotografi e kështu me radhë, që të gjitha do t'i flasim sot, ë. Pak i shtjelloj. Ashtu. Pyetja ime e parë është Fisnik, si është të jetosh në fakt në botën digjitale? Është një botë ndryshe nga ajo të cilën e jetojmë secili prej nesh, kështu që si është që ti jesh i thelluar dhe vazhdimisht në fakt të punosh dhe të jetosh në këtë botë digjitale që tashmë nuk i evitojmë as ne, po që të jesh i thelluar ashtu siç e bën ti, nuk është shumë e thjeshtë. Jo, e thjeshtë nuk mundam të thonon, po pas e zorshme jo. Shoku që na si gjenerat, po foli kjo pjesa e fundit e të 90-ave, na ka kap teknologjia pak ma shumë gjatë pjesës kur jemi rrit, edhe o ka në proces i letë për mu adaptuar. Po kjo pjesa tjetër, si proces është i letë për mu kyç, po i ram për mu zhvillu. Edhe gjithmonë ka inovacione, gjithmonë ka ndryshime të reja, prurje të reja dhe është shumë problem me qenë hap me kohën. Po në vendin tonë sa është problem të jesh në hap me komplet zhvillime teknologjike që bëhen ndërkombëtarisht në përbot? Është shumë problem, është shoku që mungojnë senet bazë muna me qujtën, pëse se nuk kemi edhe vend se ku mundemi me gjetën, ku mundemi mu pajis me shumicën e sendeve. Ose është opcion e Europa, ose është Amerika. Mirë po, jo gjithmonë është ekziston mundësia, shoku se ka momente që duhet diçka për shpejt. Po te na nuk mundesh me bëj zgjidhje shpejt, po prapë se prapë, mendoj që këto vitet e fundit ka pas avancim bajgit madh, edhe prapë mund mi mu gjindën. Jo që jemi në kushte optimale, po prapë se prapë është okej. Që ta është, thashtë, kjo pjesa e zhvillimit është komplet pjesë tjetër që lypë shumë kohë, lypë edhe shumë investim, edhe financiarisht edhe kjo pjesa tjetër, po prapë se prapë pytja bosë që ke adaptimi edhe kjo pjesa e botës digitale është e letë. Është e letë për ty që jeton në këtë mënyrë, në fakt. Po, gati se u banë shumë vjetë të jetuën këtë botën digitale pe quj, po... Që të tashme i adaptu dhe jeton, taman. Po, taman. Kemi zhvillu, jemi të zhvillu një jetes të komode në këtë botë. Shumë bukur. Po, në e përmenda dhe në vetë hapjen që unë informova dhe në fakt, arsye kryesore që të ftova, ishte momenti kur kuptova që këtë vit në fakt ishte nona dhe 10 vite si fotograf, por ti më the, do vi në qofse flasë dhe për filmin, me qenë se tashmë filmi ka të egalu ato dhe tashmë është prioritet kundrejt fotografis. Po, para se të nisim dhe të flasim për kaq shumë projekte filmike dhe cilat janë realizuar këto vite, dua që ta nisim me fotografin, do më thënë si do ta përshkruaje me pak fjalë, themi rrugtimin tënë 10 vjeçar me fotografin, si ka nisur gjithë shka dhe si ka nisur temi dashuria jute e parë, që është edhe fotografia? Unë thamë drejtë nuk e di as vetë se që shka nisë, veç e di që o ka një periud që jam po një flakë mas fotografiës në momentin kër e këmë filluar. Në qëfar moshe e ke nisë konkretisht? Konkret, këmë nisë pak ma herët, po taman me nisë, dikun moshën 15 vjeqare e këmë nisë. E di që ato momente janë kanë shumë zjarta për me nisë, edhe këmë pas problem, pequj problem me familjen, përshak se si një fëmi 14-15 vjeqare, nuk është që i ki idejt e qarta se shka do me punu ose me zhvillu për karjerë. Edhe non stop luftojshë me ato me të familjes që unë du me nisë në këtë profesion, por nuk ishë që kishë një farë besimit madhë, pëse ishë veç e momentit, mundet me qenë e momentit. Mirë po, qëta është kalun 10 vjetë kanë kalun, këtë vetë, të aman këtë vetë u bon 10 vjetë,
edhe kur e shë, dukon shumë shpejt që kanë shku, tepër shpejt, edhe është një sen që e kam zemër shumë edhe e du, prapse prap edhe pse mira me këtë botën e filmit, po edhe pse bota e filmit, konkretisht profesionin që e bajone, është fotografi, vetëse është fotografi në lëvizje. Ta njëra me tjetërën, po... është fotografi në lëvizje dhe është e njëta, po fotografia në unë e shë vetën shpeshere, që ose me telefon, ose me shka ka mundësin, prapse prap du me zhvillu, nuk mëna veç me nuk është se e ke lanë komplet. Jo. Shkojnë bashkarin, shkojnë dyja, shkojnë që s'ka shansë me i ndonë njënën prej tjetërë. Okay. Po pas jetës dhe vemi pas kësaj këtij rrugëtimi 10 vjeçar me fotografin, si hyre në ujrat e filmit, themi, cili ka qenë momenti i parë, njoftimi yt me filmin dhe në qoftë se të kujtohet themi projekti i parë në të cilën ti je kyç dhe si e ke përjetuar themi shkëputjen tënde. Ta quajmë kështu nga fotografia, të kalosh në lëvizjen e fotografive, që është vizualizimi i tyre. Nuk e di, nuk e di saktë sa ç'është më thon. Bashk me Avdion, që jemi bashkëpronar, bashkë themelus të Lumierit, gjithmonë e kena pas pasion fotografien, filmin, fakt. Edhe gjithmonë kemi diskutu për filma, gjithmonë kena sugjeru filma njëni tjetërit, edhe në momentin kërë erdha unë në shku për me jetu, në atë moment ishme të bisedu non stop, edhe për një moment Avdia po thotë, pse nuk e nismi, edhe përbojmë diçka bashkë, në masi, non stop po ju kemi këto diskutime, këto sene, po nismi diçka. Edhe prej ati momentit të korën që e kemi nismi atë vullnet për film humor, mirë po këthesa kyqe ka qenë edhe rrethi jonë. Rrethi o koni përbom prej aktorve, prej regjisorve, edhe diskutime si për me ta dhe e kemi pos ma letë edhe na mu kyqen këtë botën e filmit, edhe ma ndejmo kjo periuda e fundit, mëna me thonë 5 vjet e fundit, ka qenë veç zhvillim, ka pas momente që jemi të rje, kemi punuan për mu zhvillu, mëna me qujtën, po këtë periudën e fundit më ka qenë veç mu kyqë të aman në këtë botën e filmit, edhe me pasën punë të mira, punë kualitative. Po flasim kushtimisht për këtë shkëputje nga fotografia, mua me intereson të di fisnik, konsideron konkretisht në vendin tonë në Maqedoni që profesioni fotografit është profesioni në nënvlerësuar, themi, edhe në aspektin profesional, por edhe në aspektin fitim prurës dhe financiar. Si e shek të situatën e fotografave, se zakonisht shumë fotograf hynë edhe në film kalojnë me qenë se duke që nuk është një profesion me të cilin mund të mbjetosh? Jo, fakt është, shumica e fotografëve të natë që janë. Ose kanë edhe një profesion tjetër, do vetëm që e bëjnë paralelisht, se është e vështirë në fakt të jetosh, të zhvillohesh si fotograf. Është shumë problem, është shumë problem me qenë vetëm fotograf të na, po nuk mëna me qujtën i në vlerësum në atë aspektin si profesion, shoku që vlerësohet edhe nëse zdoj me vlerësum, pa tjetër e kemi se jena të rëthum prej fotografive non stop. Edhe kur shumë me fotografit bukra, krejt kena qef me bo një qasi loj fotografie, edhe me dojë mos du të me gjitë fotografin që e ka bo, me na i bo edhe neve një qasi foto. Kështu që i në vlerësum nuk muna me qujtë, po ka ona financiare muna me qujtë i në vlerësum, pse duesh me, nëse, pe marë shemull nëse je një fotograf që e ki fotografie në pasion, po fotografia jo të dalon prej tjerve, dalon atë aspekt që ti nuk je fotograf i modës, ose fotograf për që mirë është me portrete, po je me natyrë landscape, atëherë profesionin jo të muna me qytë është i vdekun, pëse se nuk ka shansë, se për të na nuk ka që shqitën fotografit, ose zhvillon, ose kryon ekspozita shpesh, edhe ti duesh pa tjetër me gjithë një opcion tjetër, për mu zhvillu, për me mbjetu muna me qytë. Që është profesion i nënvlerësum, po dhe anën tjetër nuk është i nënvlerësum. Me që se tashme fotografit jam bërë diçka shumë e rëndësishme, përse cilin prej neshe, diçka që na përfaqëson neve si në rjetet sociale dhe gjitha ndekë. Lufta zhvillot për fotografin. Të jemi fotograf në një farë mënyra. Pa tjetër, lufta është... Dhe se cilin nga ne kemi nga një mikë që në fakt konsiderohet si fotografi mirë, kështë që sidomos po ta kesh një profesionist, është të taman shpëtim jetë. Letësim, po për ato nuk është letësim, është kështu makë thoshtë për ato nëse e ka një rreth me shëqni dhe fotot lypin prej atina, po është prapë besa e është prej pasionit. Si do mështë një femre t'i bësh fotografi, është gjëja më e vështira. Më varët, më varët. Më varët, po. Jo të gjitha femrat janë të vështira në fotografi. Po, më përgjithsi, po flasim. Si pas të e fisnik, qëfar e bën një fotograf të mirë? Cilat janë ato kriteret kryesore që ti konsideron se një fotograf dalohet nga tjetri dhe është një fotograf i mirë? Kjo pjesa i mirë,
është shumë profesionist, se pastaj ajo pjesa se sa është produktiv dhe sa është kreativ është diçka tjetër. Është tjetër. Është një përqindje e madhe talentit që e tregon atë pjesën sa është i mirë sa jo, po është pjesa tjetër puna. Definitivisht puna, mirë po, është shka e dallon njënin prej tjetrin është stili. Do më thonë, lufta ma e madhe që zhvillohet është për me gjetën stilin tanë, se ku i takon të në atë botë që ke hyë. Edhe në momentin që e gjenë stilin tanë, definitivisht ki me u dalu, ki me u vlerësu për ato që se që e banë. So shumë problem më konëm i përhapun në gjithë shka. Ashtu. Nëse je në profesionin e fotografijës, një të në kohë më marën me portrete, me landscape, me gjithë shka, o shumë problem. Kur e gjenë stilin ta, besoj që atëre ki me u vrejtë edhe ki me ardhë në shpreje si fotografi i mirë. Po, kështu nuk ka që dalon i mirë ose i keqë, prapse o shumë relative ajo pjesë e shijeve. Okay. E tani do të kalojmë komplet dhe do flasim për filmat, të cilat janë realizuar nën logon temit të Lumiere Production. Në ndërkohë, drisa po flet fisnike, unë vazhdimisht po shihja ca nga fotografit, sepse ai mi dërgoi gjatë ditës dhe u morëm vesh që çdo fotografi të ketë nga një sqarim dhe të flasim për punën e fotografive konkretisht. Është kjo, Gazi, ekziston mundësia që ti ndalim pak drisa i komentojmë fotografi që ti shohë edhe fisniku dhe t'ja ketë idenë se për cilën fotografi kërkojmë që të flasim. Okay, nisim me foton e parë që është kjo. Ofisnik. Ah, okay. Kjo gjatë realizimit të cilit projekt është, dhe për çfarë projekti bëhet fjalë. Kjo është filmi i Bërdeorit, këtë vit që e kemi punu. Na si Lumiere kemi qenë pjesë e filmit edhe vazhdojmë me qenë qëtashtë edhe është në fazën e post-production që po zhvillohet filmi. Gjirimet janë bënë këtë verë edhe kemi punu këtë gjatë në këtë film, edhe po vazhdojtë në punu, si që shë diskutu me dhe ma herë. Një film me pritëshmëri shumë të lartë, Afisnikës, se cilin nga nejsh, në fakt kemi pritëshmëri tona. Shpresoj, një sen e ditë, sigur që Ibra ka punu te për shumë këtë film, edhe ka shkri men, po thojnë, në këtë film. Êshtë punu me shumë pasion, me shumë dashuri. O punu më bërë një rrethit njerëzve që krejt e kanë bo me pasion këtë punë, për me kriju një produkt të mirë final, edhe për ato pritëshmëri gjithmonë janë të nalta dhe shpresojmë shumë që filmi ka me dalën i mirë, po njëkosisht edhe publiku ka me prit mirë, se në fundit prapë se prapë për publik. E vërtet të gjitha bëm për publikun. E pastaj festivalet e çmimet, ato janë diçka ekstra që vinë rrugës. Para se të nisim në pak në bisedën, folëm pak me Fisnikun për këtë film konkretisht, me qenë se është një projekt shumë i rëndësishëm, në të cilin kam punuar shumë njerës, duke nisur nga vetë stafi që keni punuar, keni realizuar filmin, diri tek kasti aktorve që sigurisht janë një nga pjesët kryesore, e tham që ka sa aktor këtë film, 30 e... Aktor, që ta shtë i sëmë kujtuar konkretisht. Ishtë po, gjithësësi, është një numër bajnë madhë. Ishte një kombinim interesant aktorës, vendas gjithashtu dhe aktor nga Kosovës. Një nga aktorët që është, në fakt, është, themi, një talent i zbuluar në këtë film, është edhe djalosh i vogël, Ledjani, apo, në që Ledjoni, për të cilin e folëm, kështu që ti përmendet sa gjëra interesante, të cila dua që ti flasim edhe në studio, e the që Macedonia ka talent, realisht, por që duhet ti gjurmosh mirë, dirisa ti gjeshë. Po, definitivisht. Se është kjo problem, Fisnik, qëfar konsideron penges, që nuk dalje në pak talentet në vendin tonë? Nga qëfar ka ndrua e tje? Ka pengesa konkrete që mundën mi ndaluën për me dalën pak të talente, po është një sen që të na numri i seneve që punohen, është i vogël. Edhe normal kur ka zgjidhje të pak të atëherë edhe nuk mundëmi me pohen sakt se sa talenti kemi, shka kemi, ose qëfar loj taktorve kemi të na. Është numri shumë i vogël edhe për ato është shumë probleme edhe për me zbuluën talentit të reja, po edhe në momentin kër i zbulojmë është problemin për me imbajt ato talente. Besë kjo është problemin më i madhë, që t'imbajt. Problemin më i madhë është qaj, unë me shumicën edhe taktorve tonë këtu, që janë shumica ta shpunojnë Kosovë. Më stamë një 80% shpunojnë projekte në Kosovë, projekte të na janë shumë numër dvogël edhe normal që do të me punu, më zhvillu, për me më rrien dykonë, zgjidhja e vetë me është Kosovë.
mënoj që ajo është problemi kryesor të. Po. Se që është punuar intensivisht, biles nuk keni pa verë me sy, ja, vazhdimisht ja, keni qenë po. Secili në punën e ti. Që që cila ka qenë pjesa më e bukur e realizimit të këti filmi, me qenë se është një film për të cilin është punuar që një kohë gjatë dhe me një përkushtim shumë të madhë. Që gjatë tyre realizimeve ka momente shumë bukra, ka momente të vështira, ka shumë djerës, ka shumë lodhje. Që që cilin pjesë do të konsideroje temi pjesën më interesante gjatë realizimit të këti filmi konkretisht? Pjesa më interesante dhe më e mirë që mëna me dalu të ky film. Është pjesa, ka qenë një farë lloj energjie, një harmonie grupit e komplet ekipës, shumë e mirë që na jena çudit. Pse jena çudit se shoku kemi pas edhe aktor prej Kosovës, që shumica e ekipit kanë qenë edhe Maqedon ka pas në ekip, edhe do më thonë ajo bariera e gjuhës nuk ka ekzistu te filmi. Edhe kanë këtë gjë arrim vetëm arti, definitivisht. Nuk e di nuk ku ka bariera, nuk ka pengesa. Po, definitivisht, deri ditën e fundit gjirimeve, o ka një harmoni tepër e mirë, që na i ka bo punën shumë të letë krejt vetë, majspori Ibrës, ja ka bo punën ma të letë, ja ka letësu punën se problem është kur jenë set me 30-40 persona dhe me menaxhuën, be ajo energjia, harmonia e ekipit o kanë një lehtësim për krejt, edhe definitivisht çdo kush që në momentin kur o kry filmi, çdo kush e ka përmendur atë fakt se çfarë harmonie ka ekzistuar në këtë ekip. Dhe besoj që ajo ka në momentin më i mirë, definitivisht e çështë pjesa tjetër mbetet për më poshtë. Calling Greco është filmi dhe projekti për të cilin po flitet gjithandej, por që nuk e dim se kur është data kur do mund ta shohim me ta Fisniku më herët që po punojmë vazhdimisht. Tani është pjesa e montazhit, post production, nuk e di si ecin procedurat tjera. Por që nuk besoj që kam vitin tjetër, vitin tjetër, po definitivisht. Nuk, më tha që nuk do jetë nga fillimi i vitit, kështu që duhet presim ka mesi ose ka fundi i vitit. Nuk e përcaktojmë dot. Nuk dim sakt, po definitivisht vitin tjetër. Shpresojmë edhe nëse nuk ka probleme ose diçka, po deri çtashti me krejt pritshmëritë që janë vitin tjetër definitivisht po. Bukur, po cilat janë pritshmëritë tua personale, ja tani të zhvishemi pak nga pjesa profesionale, po ti si publik mendon që do të pritet mirë me qenë se ma the që ka një tim shumë të veçantë dhe shumë social, taman realitetin të cilin po e jetojmë, një tim social. Shumë është aktuale dhe e ka në vetë një lloj komedi, po mëna me qujtën është edhe si komedi të zezë, mëna me qujtën, është një dramë, ngërthen vetit shumë zhanët ndryshme që e bojnë interesant si film. Pritshmërit personalit mijat janë shumë të nalta. Unë, na e kemi diskutua dhe kam besim shumë të madhë të Ibra se gjithmonë kene ato me qenë se po e përmendim Ibrën disa herë në qofë se në ndjek ose gjithë se në qofë se arin me pare reprizën i bëjmë një thirje ja publike tani Ibra të presim herën tjetër ty në studio me qenë se Ibra është nga persona që zakonisht i kamerës tona kamerave televizive nuk ka dëshirë me qenë shumë në fokus të kamerës që kësaj rata unë po të bëj një thirje tani publike, para gjithë Ibra, që kuzetë të cilët për atë djekin. Ibra, definitivisht du të me ardhëm, se ka shumë pun, Fisnik, shumë pun për me kalëzu, kështu që besoj që pa tjetë e di që ka shumë pun, kështu që është momenti më ardhë dhe me na tregu se për krejt këto punë, pak, në të cilat ke punu. Okay. Në ndërkohë, po ecim fotografit, unë duat të flasim për një fotografi tjetër, është këj po ashtu realizimi i filmit Calling Greco, po ecim, kemi punu, edhe po, prapë se prapë. Kjo është një projekt që kemi bo me Afrim Muçaj, ka qenë koncert poetik, është një seri e 4 videove me poezi të autorve të ndryshëm, kryesisht janë prej Kosovës, edhe i kemi realizu në bost atyve poezive, i kemi realizu edhe muna mi qujtë si filmat shkurt, që i kemi realizu këtë vetë. Oke, kemi edhe një fotografi tjetër në pak. Kjo është prej të Farmers Blues, për këto vetë se kemi folë, më dukët. Po, kemi folë. Po, kemi folë për këta, definitivisht. Oke, shohim fotografin tjetër. Kjo është një... Kjo është një projekt për një platformë televizive në Amerikë, që është bo. Kemi punu pjesën e post-production në... Kemi një ish kolik atje në Amerikë, që kemi punuan bashkë me një projekt tjetër. Kjo tashmove që ka zhvillu këtë platformën e vetë, edhe kemi punu këtë reklamën, është reklamë për këtë projektin. Okej.
shojmë kemi më duket edhe një ose dy fotografi, ti shojmë tek. Nuk e di sakt. Po, kjo është i njëjti projekt. Është i njëjti projekt. Okej, okay, kemi edhe një fotografi me një vajzë që është aty vetëm për atë pak është ky projekt për cilën nuk folëm. Po, ky thashë të spedi ka duhet kjo këtu. Okej. Ky është një projekt që kena zhvillu vjet e kemi bë, është spot në fakt. Videoklip? Videoklip. Ndonjë këngë? Po. Janë do djemë të shkupit, janë bajgi talenta, kush bajgi puntur. Kush janë ata, na jep ide që ti ftojmë? Janë Petriti, Meritoni, e, shtashti, me më falë se nuk më kujtojmë krejt emrat, po e kam posën këtë projektin, kryesisht nuk ka që punojmë këtë pjesën e videoklipeve. Po pse? Po, pse nuk jeni të fokusuar? Nuk e di, s'ka përgjigje konkrete me të thënë drejtën. Pse nuk, jo që nuk e dojmë atë pjesë, po nështë ta kjo bota e filmit është qaq e shpejtë edhe qaq e madhe që nuk na jep hapsirë për mu kyqën. Okay. Po kjo ka një projekt shumë i lezetshëm edhe që na ka bo për veti që kina pas qef mu kam pjesë e kësajna, shkaku se edhe komplet projekti jo ka në ma shumë si një loj filmi shkurë se sa videoklip. Se në këtë videoklip nuk shien as performus që janë. Okay. Kanë posë qef me bodi shka pak ma ndryshe dhe kemi realizu këtë projekt. Bukur. Okay. Tani do të shfrytëzoj akon dhe mundësin të flasim pak për fisnikun me që sa i tha, në fakt e dim që a i zakonisht bën foto, po kemi ca foto tua, që nga të rego ti kushti bën ty fotot, dhe sa është e vështirë që ti të ndash i kënaqur themi nga fotografitë të cilat ti bëjnë ty, se këto foto që përshujmë tani janë foto shumë artistike, të realizuara në vendet të ndryshme, më thuaj ti kush është fotografi që qëndron themi mbrapa aparatit. E kam një përparsi e kam, që rrëthona prej shëqnijës në ngusht, nuk me që janë krejt fotografa, shumica. A, okej, okay, do, në që kam një plus e kam për ato. Po të një të në kohë, i kam edhe rrëthin tjetër familjare sene që në stop jemi kam bashkë edhe të pak të në kanë mësu ka pak dishka. Që nga kanë, teknikat, po, a? E kanë letë, për ato, po që të pjesë nuk e prita, o ne? Po, po që se si disha të bëjmë po, të lasim dhe pak... Jo. Më personale të fisnikut. Yes, me se nuk është të kemi shumë shpesh në studi, është të mundësin që zhvillojmë bizeta tila. Po ashtu, parë që ke edhe u thonë në fakt, ke pasion edhe u thimet, ke dëshirë të utosh në vendet po. Të ndryshme. Qëfar të pëlqen më tepër, do me thënë të eksplorosh kur viziton një vend? Cilat kanë qenë vendet, të cilat të ty të kanë lënë mbresa, temi edhe për pjesën e arkitekturës, bukurisë që kanë, Po në... Me qenë se fotografët besoj e keni shumë rëndësi këtë pjesë, po, që gjeni vendet bukra për foto. Për... Oshtë një sen që jo zakonisht mëna mi plëcua të qefët e mija, se jo që i kam me shumë pasion të madhë, po prapë se prapë kam qef historien e du shumë, okay. Edhe du mu njoftu me historinë ati vendit, në krejta forma që është e mëshme, ose muzej, ose shka dhe që tjetë. Po jo gjithmonë është e arrëqme për mu, ose... Zakonisht janë këto utime pune, ose... Jo, janë utime për qef, janë, definitivisht, kur e gjem atë kohën për me uthu, po tash me krejt këto venet me saj ku më ponë, kjo pjesa e Evropës ndukët pak ma e pasun shoku i historijës. Konkretisht, cilat vendet do i kishe daluar? Nuk e di. Edhe për historinë, edhe për pjesën tjetër. Se di, ka të ndryshme. Nuk i di, së di a mona me vequen një, a mona me vequen një vend që ti ndoshta po t'jepi mundësia, do t'a vizitoje më shpesh. Është një qytet që më ka lënë shumë për shtypje, për një loj balanci që është në atë qytet, është Kelni në Gjermani, e ka një histori dëbojshme, po të njëtë nënë është edhe shumë modern, tepër modern, e gjenë vetin cëllëndush prej këtyve dyjave mundësh me gjithë vetin shumë letë, ajo më ka bo për shtypje shumë. Kurse pjesa tjetër ka shumë vene tjera që definitivisht t'ja vlemu. Unë menoj që ku do që të shkosh, vetëm pak me ndru vend ose ambient, t'ja vlemu, se hopët horizonti edhe shumë mund me ndryshe me mendu, definitivisht. Bukur. E përmende, the, do mund t'a gjesh vetën. Do mund t'a gjesh vetën fisnik ti t'jetoj jashtë vendit tonë, ke jetu nga Kosova kjo ardhë, ma që do një po e ke mendu ndë njerë si opcion që të dhe përtësh jashtë vendit tonë, ndo një vend evropian ose perëndimor, ose ekziston kjo si ndo një opcion pak ma afat gjatë, themi për t'armën? Për t'armën definitivisht nuk e di. Okay. Pse nuk e di, se ka posë shumë sene që ku më thonë nuk besoj që kësha mujtë
me i bo ose me u kyç në ato sene, po jam kyç. Atash, momentalisht, jo, nuk e shoh veten që mund nuk e mendosh opcion. Jo, definitivisht, na kena diskutime të shpeshta me shoqni, kjo pjesa për me jetu jashtë, nuk është let as pak për me jetu jashtë, na mendojmë që është shumë let, edhe mbile një shpreje që e ka një shok, menon që parat atje në pem rritën edhe të mund me shumë, vërtet, s'është vërtet, definitivisht. E për ato, unë menoj që nuk është let, edhe personalisht unë jo, nuk isha mujt me jetuën, okay. Po dhe kush do qoftë që vendosë për me jetu jashtë, atëre ka me ponë se ka shumë vështërsi, nuk ka qaq let sa e mendojmë na. Në këtë pjesë pajtojmë plotësisht me ty. Okay, tani këthemi prapë punës, themi profesionit tënë, dua të di duke marë parasysh që shumë shpesh me shumë nga kolegët tuaj të cilët të vinë dhe flasin për projektet e tyre filmike, thonë që ekziston një dozë demotivimi për faktin që në vendin ton nuk mund të themi kështu me gojën plot që kemi industri filmi, dhe ju zakonisht keni synime të dilni dhe të, themi, të prezentoni projekte tuaja jashtë vendit ton, sepse aty vlerësohen më tepër, aty ndoshta edhe kritikohen në aspektin artistik më tepër, kështu që ekziston tek ju, themi, kjo ky demotivim sado i vogël që të jetë? Ekziston, ekziston, definitivisht të krejt na ekziston ajo pjesa e demotivimit, mirë po, këtë kohën e fundit, sidomos shoku i projekteve edhe krejtësenëve që kemi pas, e kemi pas se kur dje koha për me bo një projekt ose diçka, gjithmonë është ajo ai seni që na duhet me punu pak ma shumë. Edhe te kjo pjesë, unë e kuptoj që niveli i punës, ose punët konkretisht janë shumë numër ma të vogël se sa në venet tjera, të rajonit, muna me qujton, po prap se prap, edhe të na ka pun, ka pun. Dhe tani së fundmi janë aktivizuar, shumë regjisor filmi, tjetër, dhe kjo është diçka e bukur, kemi pasur këtë periudhë shumë regjisor filmi, dhe për këtë gjë jemi shumë të lumtur në fakt, edhe po vinë shumë projekte. Një sen që do të me cekon është që konkurenca bje kualitet. E vërtet, definitivisht nuk është konkurenca. Po duket që edhe pandemia, kjo pjesa izolimit, ka shtuar kreativitetin tek shumë njerëz të cilët merren me film. Kjo është diçka shumë e bukur. Po, unë kam dallu këtë pjesë. Pas pandemisë kur jemi rikthyer me emisionet dhe me bisedat, kemi pas kaq shumë regjisor, themi dhe njerëz të cilët merren me filmin dhe kjo është shenjë e mirë, në fakt. Po, ka bërë diçka të mirë pandemia. Është shumë shenjë e mirë edhe definitivisht tashti edhe në fakultetin e arteve janë regjistruar shumë ma shumë ka për regji, po flasmi se nëse, edhe nëse dalmi një numëri madh, ku e di kamerman ose skenarist, prap se prap kur e kena numrin e vogël të regjisorëve, ato projekte janë vetë se të vdekona prej në fillim, se nuk është dikush që mund të më zhvillu. Po numri i regjisorëve po shtohet fatmirësisht, edhe për teatr, po edhe për film, gjithashtu u shtu, edhe është sen shumë i mirë, është sen i mirë se te na ka pas munges, tan këto vite, ka pas munges të regjisorve, edhe që tashti kur e shohim që non stop po punon, brenda këti viti nëse zgaboj, që tashti sakt, janë realizu tre filma shqiptari, janë realizuan, edhe që është shumë sen pozitiv për neve. Tre filma prej... Nga krenon gjithë neve. Nga krenon, definitivisht, se e dim venet e tjera realizuan çdo muaj gati një film, por në Maqedoni, gjatë këti vit janë realizu tre filma, edhe plus metrazhit gjatë, që është një plus shumë i madhë për neve. Edhe në momente që ka me pasë në nështë të punë, në kësi loj formë, në kësi loj periudhe kohore, atëre definitivisht ka me pasë zhvillim shumë atë madhë. Edhe kualiteti do rritet një kosë, po, shtu më besoj shumë. Tjetër. Pa tjetër. Okay. Po tani, aktualisht, Fisnik, me qëfar po merësh, unë e di që je bashkë të meluës edhe një agencioni marketingu, ku realizoni temi reklama për kompanit ndryshme. Aktualisht, në qëfar je i përqëndruar, temi? E di që po vazhdo në puna për Calling Regio, cilat janë projekte tjera, në të cilat ti po punon? Momentalisht, jemi shpërnda, okay. Krejt na që jemi aty, jena shpërnda, se e kemi edhe një projekt, një dokumentar për me realizu, po shoku i filmit, Everybody Calls Regio, tash që jemi të punu. Everybody Calls Regio, so në Calling Regio, po e them gabimisht nga filmin. Shumica e thrasin ashtu, shoku i Instagramit, se Instagramin e kena në atë njërë, po, jam gatru nga kjo. Po, nuk prish pun. Fokusi kryesor është definitivisht e filmi Everybody Calls Regio, mirë po e kemi dokumentarin që tashti që shpresojmë në fillimet e vitit 2023 me realizu, edhe kjo është im shtetun prej fundit filmit të Maqedonisë Veriut. Projekte tjera ka definitivisht, shka nuk e di, s'mon me kalzu. Po e zbulon, po e lëmë hapsir me të pasë rrish në studio.
Ka projekte, momentalisht thashë është kjo pjesa e fund vitit që realizohesh projekte të ndryshme sene. Jemi të përfshim edhe në disa projekte ashtu, ama kryesore ne kena filmin. Okej, filmin. Atëherë po e lëm që ta shijoni themi këtë punën që po bëhet dhe mandej ta shijoni suksesin gjithsesi kur do jetë edhe premiera e filmit. Fisnik ishte shumë kënaqësi që ndave pak nga pasdita yte bashkë me gjithë shikuesit e emisionit Pastel. Kështu që faleminderit shumë edhe shpresoj kemi me u taku prapë, po shpresojmë shumë që s'kemi nevojë tashmë me u taku pas 3 vitesh. Jo, jo, definitivisht shpresojmë që të flasim për punën tjera, sepse ne jemi këtu sigurisht për t'ju mbështetur dhe për të promovuar punën tuaj. Ishte shumë kënaqësi që ishte sot me ne. Pas kësaj bisede shumë të këndshme në këtë pjesë të parë, miq dashur, është koha që ne të ndjekim vetëm pak minuta marketing dhe e dini që rikthehemi sepse kemi edhe një kronikë shumë të bukur, të cilën do keni rastin dhe mundësinë që ta ndiqni pas pak.